si gjithmonë dy receta nga Zonja Vjollca për sot edhe me Jenny nga Kenwood, gjithashtu në orën e dytë programit do ndajmë një temë shumë bukur me njëri tjetrin, besoj një temë që na kemi nevojë për diskutuar, për të biseduar, një temë edhe informuese, edhe kur le të themi kemi atë dëshirën për të kuptuar njëri tjetrin mbi gjitha mes dy brezash, atë të fëmijëve me prindërit. Po kalemi një herë tek përmbajtja për të kuptuar më qartë se çfarë do shohim sot. Jemi gati për të lexuar përmbajtjen. Atëherë receta parë, dardh mes foliat, është receta parë që do gatuhet nga Jenny dhe Zonja Vjollca. Receta dytë është supë me perime. Dy receta shumë të thjeshta. Atëherë ora 2 e programit, çfarë do thotë të bëhesh prind i prindërve, pra kur babai dhe nëna kanë nevojë për ndihmën tonë. Ndërkohë, në pjesët e tjera si do sillemi me prindërit e moshuar dhe si ndikon tek ata varësia ndaj fëmijëve. Pra kuptohet që jeta është një cikël. Ajo përkujdesje që ne kemi marrë nga prindërit tan vjen një moment që duhet kthyer. Ata kanë nevojë për ndihmën tonë, për dashurinë, për mbështetjen, sidomos në moshën e tretë që shumë fishohet ajo dashuri, se thon ndonjëherë që i moshuari është si fëmia, pra ka më shumë nevojë dhe përkushtim si asnjëherë tjetër. Dhe kjo pa diskutim që nuk mungon ndaj nga fëmijët, besoj gjithë fëmijët, edhe pse sot jeta është bërë disi e vrullshme, në atë rutinë e përditshme, sigurisht që vëmendja duhet jetë ndaj atyre, ndaj prindërve. Kjo është tema që do diskutojmë në orën e dytë programit. Tani është momenti për të kaluar tek kuzhina me Zonjën Vjollca dhe Jenin sot. Sot do sjellim një pajisje të re nga interesante Albania dhe një do të risjellim sepse ka qenë më parë një pajisje që është shumë e kërkuar në këtë sezon sidomos që është pajisja e supës. Pajisja e supës është kjo këtu që ju shikoni, jo vetëm për të bërë supë, por do ta shpjegojmë bashkë hap pas hapi. Supa është ajo kryesore për cilën e blejnë të gjithë klientët, por që ka edhe disa opsione të tjera shtesë që do t'ju ndihmojnë për përgatitje shumë të shpejta. Zonja Vjollca, më përparsën, çfarë do ti me të ndihmu, duart e kam la, unë jam gati. Unë nga ty sot nuk dua asnjë gjë. Përgjigja është që s'ka nevojë fare për ndihmë për këtë. Ne do jemi si dirigjentët. Pajisje që kemi, jo fare. Ne po e fiksojmë siç është sepse këto gjithçka këtu bëhet vetë. E vërtet është, është një pajisje e cila mjafton të hedhim për bërësi, siç ne do ta shohim. Kam zgjedhur sot të bëjmë një supë me perime, mund të bëni çfarëdo lloj supe tjetër, me thjerza, me peshk, supën me mish pule, me mish viçi të ndryshme, do t'ju shpjegoj pak edhe diçka që duhet keni parasysh për këtë pajisje. Do të fillojmë menjëherë nga receta. Përbërësit e supës me perime i kemi bërë gati, kryesisht janë përbërës sezonal, si që kemi selinone cila tani ka të kone vetë të shpërtimit të rritjes, kemi preshin që është akoma në për tregjet me perime, dhe disa perime të tjera shoqëruese, është një supë shumë e shishme dhe na vjen si recet nga Kenwood, kështu që provojeni, do të bëjmë me lëngun e perimeve, do të hapim me njëherë pjesën e thikës. Ka këto tre tehet këtu të cilat ndihmojnë që të bëhet grirja. Për 23 minuta bëhet zirja dhe frullimi një herësh. Pra, do të zi supa dhe do të bëhet frullimi, do të bëhet kremoze, sepse ato opcion do të zgjedhim ne sot. Por, ka dhe opcionin për të bërë supën me copa. Për shembull, në rastin kur ne duam të bëjmë supë me thjerza, nuk e duam krem. Supë me thjerza, nëse ne nuk e duam krem, do të shtypim opcionin e dytë. Bashkë me pajisjen vjen dhe një flet manual e cila është në shqip për të treguar gjithë përdorimin. Meqense jemi këtu, po e shpjegoj atëherë tani. Opcioni i parë smooth është për të bërë supën kremoze. Kemi opcionin e dytë është për të bërë supën me copa, pra me thjerza ose t'i lëmë perimet ashtu siç i vendosim. Në kubik të vegjël, po. Opcioni i tretë blend është për të bërë ose smoothie ose për të grirë. Pra nëse ne kemi bërë supën me copa dhe duam na ndrohet mendja, thjesht e grim aty. Siç do bëjmë në rastin tonë sot. Po, siç do bëjmë do shtypim? Ne do bëjmë se është dhe me zirë, do shtypim të parën me njëherë, pra smooth. Kemi opcionin e katërt që është komposto. Për të bërë komposton e frutave për 26 minuta dhe opcionin e 5 që është vetë pastrimi. Vetë pastrimi në këtë pajisje mjafton të hidhni 1 litër ujë dhe 1 pikë detergjent.
pastrohet vet, vetëm e shplani dhe gjithçka është shumë e pastër. Pajisje multifunksionale mund themi gjeni me gjithë këto. Ja vlen. Mundësi që kemi për të përgatitur ushqimet nga më të mirë. E vërtet është, është inox komplet dhe është 1.5 litër kapaciteti maksimal. Pra nuk duhet mbushur mbi 1.5 as nën 1 litër, sepse thika që ka nuk futet në punë ndryshe. Pra 1 litër deri në 1.5 litër e ka kapacitetin që është për 5 racione sup maksimali, domethënë racionet nga 300 gram. Po. Edhe është një pajisje shumë shumë e mirë. Ndërsa, në qoftë se ju do të vendosni që për shembull kësaj recete zonja Vjollca ti kishim hedhur mish ose pul, duhet që mishi i kuq ose pula të jenë gjysmë të gatuar sepse koha që gatuajnë perimet s'mund të jetë njësoj me zjerrin e mishit. Normalisht, sepse kjo bën një zjerrje të shëndetshme. Po. Ndryshe nga ta zëm tenxheret me presion ose kështu që aty duhet ta lëm për shembull supën 5 minuta tek multikukeri. Po. Këtu në 23 minuta kjo nuk është me presion, bëhet një zjerrje e shëndetshme, brokoli, kungulli, çdo gjë ruan ngjyrën që është. Kjo është më e rëndësishme, nuk nxihen, nuk kalojnë në tej zjerrje. Po, pra, se kjo është shumë e rëndësishme kjo. Kjo është më e rëndësishme. Dhe nuk e di ta jap tani numrin apo do ta them vetë çmimin ofertë? Jo, ta japësh edhe numrin dhe çmimin. Se mund të ketë kode për të shikuar se bashkohen. Dhe pastaj vjojmë menjëherë me hedhjen e përbërësve. Atëherë është 140.000 lekë të vjetra në çmimin e ofertës nga 180. Dhe ofertat sot në dark fillojnë te Kenwood, mos harroni që janë ofertat e prillit më të mëdha ndonjëherë. Dhe do të vijojnë për disa ditë. 140.000 lekë të vjetra pajisja e supës dhe mund ta porosisni në 069-944-2425. Nxitoni ta bëni tuajën sepse ja super vlen. Besoj do ta keni të gjitha mbisat në shtëpi, mbi gjitha mund të them gjeni që kjo mund të merret edhe me veten nëse ne udhtojmë. Kaq është kjo, domethënë zë shumë pak vende në makinë, kordonin ja vendosni brenda edhe e merrni menjëherë. Pa, do më thënë, në shpite plajit e vendos, s'ka nevoj të avëshqin në mëgje supën. Erde, e vendose se 23 minuta u bë me një herë. Hedhim selin. Vetë mendosh që të konsumosh një supë në ditë, do të thotë që organizmi jotë funksionon shkëllqyshëm. Me shumë perime, tani unë duaj një thikë të presim pak qepën. Po ja, thikat kemi, kem vut këtu, kem vut, komodit. Kemi komoditën që atë duaj shti. Dhe kisha mundin ke kjo, të thosha që është originale, kem vut. Pa tjetër. Po bra. Marim një thik, edhe perimet i presim normalisht në kubik si që kishim prerë këtu. Jo që t'i lëmë në kubik aq të mdhenjë, sepse do na zënë më shumë hapsirë në pjesën e poshtme të pajisjes. Është tjetër gjë pastaj kur ne vendosim që t'i bëjmë në copa të mdhaja. Duhet të sigurojmë që masa edhe e perimeve, edhe e lëngut bashkë që do të hedhim lëngun e perimeve sot, ja, të mos e kalon 1.5. E do perimesh, pule, mishi që... Perimesh, me qënë se ne kemi super, me bazë perimesh sot, pa asë një gjë tjetër. Do të shtojmë edhe sasin e ujtë. Aty ke 500 ml. Ja, të shojmë. Duhet të rinë vetëm pak që të notojnë në ujtë, të gjitha perimet. Edhe pak fare, zonjën Vjollca. Unë po e mbush gjysëm, ti shpenzo sa duash. Po, edhe pak do. Mjafton. Atëherë ke hedhur 600 ml ujë. Po, 600 ml ujë. Do t'i hedhim kripën. Piper. Edhe vajnë e ullirë. Tani erëzat janë kuptojtë si pas dëshirës dhe preferencave të gjithë se cilit. Dhe në fund fare, kremin pana të kësaj recete nuk e hedhim që në fillim, por minutazhin e fundit, kur pajisja fillon është të minuta 20, pra pa bërë 23 minutin, e stopojmë, e hapim, hedhim panën dhe e mbyllim pra 3 minutat e fundit. Tani, e kemi vendosur në priz, mbyllim kapakun e sipër, dhe automatikisht del 23 në ekran, pra është automatikisht në opcionin e parë, do t'i japim vetëm start. Fillojmë me njëherë nga ngrohja nga zjerja. Pas i mbaron, për 20 minuta e mban të ngrot. Në qofë se nuk doni që të mbani të ngrot dhe do të konsumoni, do shtypni butonin X për 5 sekonda të mbani shtypur që të anulohet çdo veprim që ka marrë pajisja. Ka që ishte, o bë supa. Shumë e thjesht, në pak minuta... Pa u dirësitur fare.
pa u lodhë. Edhe gjitha më e rëndësishmja që është gatuar shëndetshëm, nuk kalojnë në te zierje perimet. Pra çdo gjë ruan ngjyrat dhe vlerat e duhura. Jo të zije aty bëm sup themi, ndërkohë prandaj për... temperatura nuk është presion, se për 25 minuta ato kishin kishin hequr çdo vlerë ushqimore. Ajo ka një temperaturë ndoshta mesatare ose nën mesatare. Që ato zihen nga dalë. Është shumë e rëndësishme kjo për të ditur, sepse perimet duhen, po thuaj, a ka mundësi ne ti stin. Konsumojmë edhe ashtu, karrota hahet, po gjitha hahen, domethënë po ti marrësh. Dhe mos mama Teresa do ta kenë para patjetër në shtëpi për bebat e tyre, për fëmijët e vegjël. Jo për bebat ka diçka më akoma. Tani ne kemi shumë opsione në tek Kenwood sjell një gamë gjëra produkte. Ne kemi shumë opsione për bebat e vegjël. I riu fare ka ardhur dhe i fundit që ka dalë nga Nutribullet. Po që kanë me një ngjyrë të veçantë tani. Vjen sot, është një pajisje e cila vjen me ato kontinentorët e vegjël për sasinë e fëmijëve që sapo fillojnë ushqimin. Po gjithsesi këtë do ta shohim në fund fare edhe një herë. Takoj të kemi mundësinë edhe për bebat, kemi një pajisje të dedikuar vetëm për ata. Vetëm për fëmijët që sapo fillojnë ushqimin. Tani këtë pajisjen ta kalojmë aty te tava që mos na pengoj dhe do të fillojmë me recetën tjetër. Këtë ndërkohë do ta shohim në fund se si është bërë supa. Do ta servirim në fund dhe kremin pana, po e lëm këtu që t'ja hedhim kur t'jetë drejt fundit. Unë mund të lexoj ndërkohë për bërësit e recetës. Po. Ndërkohë ne sjellim të tjerat për recetën e ëmbëlsirës. Për recetën e dytë. Atëherë, sup me perime, një qepë madhe, një kungull, një presh, një karot, gjysmë dege selino, 700 gram lëng perimesh, 100 gram krem pana, krip, piper, vaj ulliri. Këto janë përbërësit që gjeni përgatiti supe me perime, pas pak do kemi gati, sa po minutajit të mbarojnë, ndërkohë gjeni do... Vjojmë me recetën tjetër. Do të vjojmë me recetën tjetër. Ajo, kjo recetë që kam zgjedhur, nuk do asnjë pajisje. Pra është fare e thjeshtë dhe mjafton të keni pak përbërës në shtëpinë tuaj. Ka bazë dardhën, frutin e dardhës dhe 5 foliat. Do t'i vendosim pak mjalt në fund të tavës, ku pa tjetër duhet kemi letrën e pjekjes, ndryshe na ngjitet tek tava. Pak mjalt, do të vendosim dardhën sipër dhe petën e sfoliatit të cilin do ta luajmë me një të verdh veze. Mbasi piqet për 15 minuta në furrë, e kthejmë dhe servirim me pak djath, mjafton të jetë një lloj djathi i butë, djath i mykur ose djath thjesht një djath i bardhë po të jetë i butë dhe me pak mjalt sipër dhe është një ëmbëlsirë shumë e shëndetshme, pa sheqer. Edhe për ta bërë për këto vaktet e lehta, kush është edhe me ato dietat për para darkës është shumë e mirë. Kështu që vjoj me njëherë nga puna. Unë po të ndimoj me dardha. Ok, në rregull zonja Vilsa. Ja që u desh ndima ime sot. I do të bëjmë bashkë dardhat? S'është problem fare. Po, në gjysmë vetëm do të heqim pjesën e mesit. Dhe më pas do t'i montojmë tek letran, do t'ja vendosim në fund. Ndërkohë unë po bëj gati edhe vezën me një furçë. Ermelinda një furçë. Po marrim një tas, të ndihmoj. Aty ke furça, dy. Aty ke dy furça. Duhet një tas tjetër apo jo? Jo. Dakor. Një i vogël, një pak më i vogël. Urdhëro. Faleminderit. Tani. Më tregon modelin e dardhës? Fiks është ashtu, po. Kto, t'ja heq këto poshtë? Po hiqja, mendoj t'ja heqim dhe ato se. E pa qëruar, a? Po, e pa qëruar, si që është. Okej. Ndërkohë po sjell recetën, po sjell përbërësit për t'i parë një nga një. Ne vetëm po pastrojmë dardhat ndërkohë, sa ta thuash ti recetën. Jemi gati për të lexuar përbërësit recetës së dytë, dardh me sfoliat. Duhen 4 dardha, një pecë sfoliat, 100 gram djath, 50 gram mjalt, 20 gram arra, një verdh veze për lyrje. Këto janë përbërësit për të gatuar, për të përgatitur në shtëpi, në një recetë të thjeshtë dardha me sfoliat që po e përgatisin Xheni së bashku me zonjën Vjollca. Jo Xheni, zonja okay. Vjollca po qëron. Po asiston, nuk mund ta sot jam. Mundin. Jam sot jam dimsi ajot. Tani tek pjesa e letrës, prandaj na duhet patjetër letra e pjekjes në këtë recetë. Unë kam përdorur fino. Fino, është një letër cilësore që nuk priset, nuk ngjit, është fantastike, që mund ta përdorni pas një lloj problemi për çfarëdo lloj gatimi. Në këtë rast na ndihmon edhe me recetën që po përgatisin Xheni me zonjën Vjollca. Po mësua goja, më duket.
Ne vjolca, ja, ti po... Ne vjolca sot ka pushim. Po që se lini në shpit pushoj. Jo. Qa të bënë ne pa ty? Pa. Tërë, aj sa darda kemi, sa gjysë më darda kemi, do të hedhim edhe pjesën e mjaltit. Tani, unë kam vendosur të receta 4, që do të thot në 8, por ishim pak të vogla darda, dhe ne thamë, po bëjmë dhe jemi shumë staf këtu, do bëjmë edhe një më shumë vendosim me zonjën Vjollca, ti bëjmë 5 darda. Ti jemë pak largë nga njëra tjetra, jo shumë afer. Pra ndërkohë që zihet supa, ne mund përgatisim një tjetër recetë në shtëpi, shumë kollaj, është një zgjidhje shumë e mirë kjo për të marrë dhe për ta bërë tuaj këtë pajisje që besoj vjen, besoj gjithë ata që janë në shtëpi po vjen mbi gjitha me një çmim ofertë. Dhe është çmimin e ofertës, edhe uljet nga sot në mbrëmje do të fillojnë dhe uljet për pajisjet e tjera të Kenwoodit në faqe. Kështu që mund t'i ndiqni edhe aty. Në çfarë orë fillon ajo ulje? Me orar, zonja Vjollca? Po me orar. Në 8 të darkës do ta lëmëshit të zonja Vjollca dora. Po sa, tani të fillojnë që mbas dite njerëzit që të kesh më shumë po, efektivitet, shoftit në 8, kur thonë, vap telefonin. Të marrin telefon, do thonë, po ju marrin telefon në orën 8 se kam dëgjuar zonja Vjollca. Koti zonja Vjollca për përfituar ofertën. Ja, në këtë mënyrë vendosen dardat që ngjisin shumë mirë mbi pjesën e mjaltit. Dhe unë dal nga dal do të bëjmë gati edhe letrën petën sfoliat. Do të bëjmë gati petën sfoliat. Kjo në fakt do të na duhet gjysma që do të përdorim, por gjysmën tjetër mund ta bëjmë një herë tjetër me po të njëjtën recetë ose me diçka tjetër. Në madhësi sa është darda, katrora të vegjël, do t'i presim dhe do të mbulojmë dardat. Ndërkohë furrën e kemi ndezur përpara. Prit, ja vëmë këtu. Po, ja dardha. Po, edhe do t'i ndajmë pastaj në këtë mënyrë. Bëj çik më shumë ti se fryta ka lezet. Ja, shumë. Fikse kemi. Ha, i nëzore gjitha dardha ti? 4, 4, 8. Kënë zirë 10, prandaj, i qërove këto. I nëzore të gjitha, s'ka gjitha. Mund t'i bëjmë dhe pjesën tjetër me këtë që natë e pronë. Do t'a vendosim në pjesën e sipërme dhe do t'a bëjmë të kapet pak në fund, pra që të na e mbledhi dardhën. Do ta rrudhosim me gishta. Dhe shumë e bukur, shumë e shishme. Tani kush do e shoqëron dhe me një kupë akullore e sipër në fund. Po që shumë pretendime ke ti, shumë ftohtë sot. Po që unë i thash dhe pak zonja Vjollca se jam në dietë dhe tani shoh vetëm receta kështu të shëndetshme, nuk më shohin syt nga këto me gjalp, me gjëra të ndryshme të tilla. Po reziston shumë mirë gjeni. Po reziston, reziston, ç'do bëjmë? Tani kur ne do t'i bëjmë akulloret këtu, do ta bëjmë dhe ndonjë recetë. Ngrohet edhe një çik kohë. Ngrohet që të kemi rënë ca kile zonja Vjollca dhe të kemi mundësi të ham akullore, se tani kemi të ndaluara. Unë për veten. Po. Kur i ketë ndaluar aty, unë... Po e po. Linda që ditë, thotë si mba ndjetë, se vetë është e dobet, po ta shi... Unë në fakt të hakan pas të këtë ndime. Linda që dobet duke ngrëmë, zemra ima. Po, janë disa që ka vërgjë. Ditë është problemi im, Gjeni, se më thotë të pojtë i kë, po, më thotë... Linda, ke rënd pak? Një kile, 2 kg, kaq. Ua, qa bëj unë shkojtë e shpia, du të hapa tjetër, se e kam psikologjike, u dopsova, them, për 3 ditë rash. Po, lumë si ti, varë në... U dopsua në krahët. Ndërkohë që ne nuk hanim gjes, në gjokë shumë të vogël, vinim në zyre, gjeja lindë në banane, qumësht, që përmi linda ja për ha. Edhe petull, zonja Vjollca. Po, edhe... Tanim falë, njerë, dyerë të herë dhe ma mërnin dhe ma vinin dhe mu një petull ke kompjuteri, që të vijat hajdon, Linda, të lutëm, thash, hajni ato petullat kër mos jemu dhe mos përbri më petull, se nuk mundë. E pare që si rezistoj, për mos mi blimë, thash, ashtu, se në vjotë, thash, jo, thash, mos mi blimë. E është pak tisa... Bas lindjes mua më kanë mbetur disa kile, që mendoj që duhet të hesh. Është natyrshme. Ti 4 muaj ke kesh kohë edhe për të humbur ato kilogram, kjo që janë kilogramet më të bukur në botë. Pastaj më gjeni ti duhet të fillosh kum edhe kështu si jemi zonë. Të shkoj dobësuar. Mjafton që të kesh. Mos kesh kile të tepërta.
Ja, ato do heqim për nese. Çudit sa demode jam unë kur s'kam dashur gjërat dopta fare. Tani, e mira është se... Normal, është të shëndetshme. Ishtë normal, mos kesh tepër. Jo për pjesën e pamjes, po nuk është të shëndetshme të mbash kile kotë mbi kuriz. Po, e qa deshe me thanë ti? Unë për flasë për vetën tani se... Tani, vazhdojmë me recetën, zonja Vjollca, duke lyrë me... Jo, s'ka përbërë, me vazhdojmë recetën dhe duke për mua bet. Me të verdën e vezës, po që të marin atë ngjyrë në artë në momentin që do t'i fusim në furë. Edhe për 15, maksimumi fare 20 minuta, po do duke nga ngjyra. Dyshoj që për 15. Varet dhe nga furat, po 15 do t'jetë... Nëse i hapë në temperaturën 200 gradë, për 15 minuta. 15 minuta, do të marrin ngjyrë në art dhe do t'i heqim. Me njëherë, këto mund të konsumohen edhe të ngrota, do t'i kthejmë për mbys dhe do t'i hedhim djathin, një luk çaj djath në mes të dardhës dhe do t'i servirim me mjalt. Ka haru arrat. Do t'i servirim me arrat. Dhe arrën në fund. Djathi gorgonzola, djathi myku, shkon shumë me arrat. Edhe me dardhat, se dhe në salat. Këto mund t'i përdorish edhe në salat, duke e bërë salatën pa e gatuar fare. Kështu si që po bën këtë proces këtë dardha. Kjo hyrën të ditë qka e ëmbël, ditë qka e kombinuar, e kripura me... Me të ëmblën. Me të ëmblën. Me mjaltin. Ara nuk e lë mjaltin që... Edhe pse ka shumë pak përqindje mund të depërtoj të kata që janë me diabet. Një 15%, 20%. Prap, ara e neutralizon, e bën shumë mirë. Nuk e lë që ëmbëlsirat shkoj direkt në gjak. Ja, kështu, kemi edhe të fundit. Kam barën të verdhën e vezës që kemi ndjerë. Duket edhe shumë e mirë kjo veza. Pa, shumë e mirë. Verdha, freskët. Mjaft i lyve me vezë. Mbaruam. Tani të ta vendosim në furë për 15 minuta. Fura është para ngrohur, kështu që... Për pak minuta do jetë gati. Dhe do të lëmë në një anë mjaltin, djathin edhe arën për ta servirur tek pjata e ëmbëlsirës sa po të dalin nga fura. Do ta shohim... Besoj pas pak? Po, pas pak, pas pak. Jemi gati për të shkëputur një hapsirë publicitare, ndërko do vazhdojmë në pjesën e dytë për parë dhe rezultatin e recetës e parë dhe recetës e dytë. Për pak jemi në studio bashkë, sërish. Jemi këtu së bashku me zonjën Vjollca dhe me Gjenin për të parë dy recetat që janë në përfundim. Është receta parë supë me perime. Besoj është në fund të procesit të zirjes, të përgatitjes, që do kemi mundësim për të parë edhe... Ate që fa pane që do hedhe në momentin e fundit? Ja, në pjesën e brëndshme unë jam hodha një lugë dhe tani po dëgjohet pjesa e grirës. Janë 10 sekundat e fundit, ja, po derdhe në ekran 8, 7 për të mbaruar. Në momentin që ishte 3 minut që fundit, unë hodha vetëm një lugë gjele pana dhe pjesën tjetër të sasis do të hedhim për servirje të supës. Tani automatikisht kjo nëzori 20 minuta për të mbajtur të ngrot dhe ndezik të dritën këtu keep warm, pra që është apo stafat për të mbajtë ngrot. Por ne nuk e duam, se do të ashohim tani, do të shtypim x-in për të anulluar qdo veprim që është... Për të anulluar pikrish veprimin e ngrohjes në këtë moment. Tani do të hapim kapakun. Ma e për kapak, okej. Dhe nuk ka nevoj asë për garush dhe kjo për të marrë supën, sepse... Pajisja e supës ka këtë harë këngëtu që është apo stafat për të bërë... Për të bërë shërbimin më të letë. Shërbimin shumë të letë. Pa heqim të në pengoj. Do të shojmë pak kremozitetin që ka supa edhe konsistencen. Është një supë normale. Nëse dëshëron pak më të trash, i hetë 500 ml. Do të hetë është pak fare më pak ujë. Në pjesën e sipërme do të servirim pak me kremin e panës. Kaq mjafton për një porcion dhe supa është gati. Supa. Dhe ja ku bën një drekë e shishme. Pas një copë të mbetur brenda, të pagrirë edhe shumë e shëndetshme. Dhe ngjyrën zonjën Vjollca po ta shohësh se linoja ku mbi. Kjo tregon që perimet janë zier në temperaturën e duhur. Po. Dhe jo më tepër se ç'duhet. Po të ziheshin më shumë do të dilte më pak më e zënë si ngjyrë kjo jeshile, më erët.
që do nxiheshin perimet dhe nuk duhet të ndodhin fakt në pjesën e zjerës së perimeve asnjëherë me asnjë pajisje, jo vetëm me këtë supës, po dhe në tenxheret të hapur kur e gatuani, nuk duhet që ta kaloni masën e zjerjes. Mund mos me vendosni pana sipër, mund vendosni, mund mos hidhni fare vaj ulliri brenda dhe ja hidhni të pa gatuar fare në sipërfaqe. E vërtet. Sipas dëshirës gjithmonë. Aroma ndihet shumë e mirë. Po duket është e ndjeshme. Po, nga një pjatë më vonë, jo tani. Edhe sigurisht. Pajisjen e supës do ta kalojmë këthe nga Linda. Pa, e lëm këtu. Ne tham gjeni që kjo pajisje pastrohet në mënyrë shumë të thjeshtë, se për gratë, për ambisat në shtëpi, problemi për t'i larë, për t'i pastruar është ham vetëm, mund themi. E vërtet është, në brenda pajisja është e vizuar, 1 litër dhe 1.5 litër. Tek 1 litër që do t'a mbushim me ujë 1 litër, do t'i hedhim 1 pikë detergjent nga IEN-ve dhe do t'a çojmë në opcionin vetë pastrim. I japim start dhe ajo më njëherë fillon pastrimin, fillon atë grirjen e cila bën pastaj pjesën e pastrimit me ujë si vorbull. Dhe do ta shplaj me ujë dhe kaq u pastrua, gjithçka është në rregull. Nga jashtë me një pecet të lagur edhe dhe thjesht është nga ato pajisje që ju mund ta lini në testament. Shumë e mirë vërtet. Është testuar tashmë. Po. Dhe për të bërë porosin tuaj për këtë pajisje mund të telefononi në 069 944 24 25. Me njëherë bënë telefonatat, sa si ashtë limituar, është një pajisje që ka kohë që se keni parë në emision, për arsye sepse nuk ka qënë më parë, ka qënë mungesë, kështu që sa po ka ardhur, vjen sezoni plajët dhe është më e preferuar, a mund them, e këti sezoni. Bëje një tuajen me këtë çmim. Tani jemi gati për të... Tani, jo, do të jedhim një sy do akoma ko fura, sepse nuk kanë kaluar ende 15 minuta, dhe tani unë do të merrem pak me këtë pajisje në re që ka ardhur një interesant epikal nga Nutribullet, është një Nutribullet Baby, është pajisje apo stafat për bebet e vogla, që sa po fillojnë ushqimin edhe pak më vonë. Pra është një pajisje që ju ndihmon të grini ushqimin në porcionet e vogla, ti merrni me vete dhe ti ruani në kontenitor apo stafat si që janë këtu. Tani, unë do t'ju bëj një shpjegim. Kjo këtu është silikon, mund të ruhet në ngrirje. Pra në qofë se ne sot ta zëm kemi zirë karotën, e ndajmë në 6 porcionet të vogla për ditës, sepse në fillim kur bebet fillojnë ushqimin, për të gjitha ata që nuk e din, fillojnë me një perim, pra sepse provohet për alergji. Sot ta zëm karotën, nesër kungullin, pas nesër pataten, asnjëherë nuk përzihen në fillimet e tyre. Edhe kur fillon me frutat e njëjta gjë. Edhe me frutat e njëjta gjë. E zihen ose dhe me lëngun e mishit mund t'i mbushni dhe këto rrinë në ngrirje, janë silikon apo stafat për pjesën e ngrirjes. Që ruajnë shumë mirë ushqimin. Unë në fakt pa, të pyeta jo pa qëllim, se un kam një nip të vogël dhe shikoja motrën kur erdhi nga Italia që ishte një mund vetë që merrte një ushqimin me vete. Që kjo është një zgjidhje shumë e mirë për gjitha mamat reja që edhe unë me zipres sa përdojnë, që sa të më vi vakti për këtë pajisje. Tani ka dhe 6 kontenitor të vegjil, të cilët janë, kanë një të veçantë, këto vendosen në fresk, kjo në ngrirje, mbushen, për shembul me supën që do të bëjmë nesot, mbushen, edhe po ta shikoni këtu afër, kanë data të muajt, data 1, 2, 3, pra për mos të haroni dhe të mbani mend kur e keni vendosur, për shembul është data, sa është data sot, 5? Po, 5. E vendosim tek data 5, edhe ne dim që e kemi vendosur në datën 5. Pra ta zëm kjo rri 2 ditë në frigorifer, 1 ditë në frigorifer dhe e kemi, ja, në datën 5. Që nga fantastike fare, Gjeni. Ka të gjithë ditët e muaj dherë në 31. Pra të gjithë kontenitorët të 6 janë po në këtë loj formati. Me datat më vete, mund t'i ruani në frigorifer dhe mund t'i merë një fare mirë me vete. Edhe mund, nuk mund t'a nashkallojmë dhe në gjurën e bukur që është, edhe këto vizimet për fëmi që besoj dhe kur fëmijëve kur fëmijët e shikojnë është një tërheqje vëmendje, po le themi për të ua bën ta konsumojnë ta konsumojnë shumë më shumë dëshirë. Ju duket si lodër. Po, duket vërtet si lodër. Tani për sa i përket pjesës së grirjes, ka gotën e madhe, e cila është kjo që un kam këtu dhe që do ta përdorim që do të grim një do kemi zier dy perime në 15 minuta në tenxhere të hapur, shpejt e shpejt për të bërë provën dhe përveç kësaj çmontohet thika, e cila është dhe varianti për të çmontuar për të larë. Dhe kjo këtu, përveç se merret me vete, që ka kapakun, gota e mesme, mund edhe ta grish direkt në këtë. Një sasi të vogël. Një sasi të vogël. Atë sasi që mund të kesh rezervuar te këto këtu, ëh? Sasi këtu mund t'i ruash edhe të grira, pra
pure, si që ke bërë, po që për t'i përzirë, për shembul, tazëm sot ke bërë kungullin, këtu kisha karoti, merë bashkë, bërë një mikse, temi, kosin me fruta, po, e merë me vete, e grinë vetëm këtë dhe bëm pizë vetëm këtë që ti do të marrësh me vete, sepse ka pakun fix për ta marrë me vete, ka dhe këto dy dorezat që mama ta ushqen dhe ta mbajnë fare kollaj. Ose do dalësh në rërë në plazh, merë vetëm atë gotë. E merë vetëm atë. Tani, ne do të bëjmë një provë në gotën e madhe. Shumë, shumë praktike. Unë kam parë për diçka tjetër, atë që kam rritur nipin e mbesën time, që s'ka lidhje me këto sigurisht, që është blerë më shtrenjë se vlera që ishte kjo. Kjo është në çmimin 95.000 lekë, të vjetra. Është një shpëtim, besoj, për gjitha mamat që kanë fëmijë të vegjël, që pa tjetër më duhet të porosisni, të bëni tuaj në Interesante Albania. Është ekskluzivitet që e solëm të zonja Vjolca njëherë, asë në faqe nuk është hedhur akoma, nuk është postuar. Po gjitha gjërat e mira të zonja Vjolca të stohen. Pa një konsistencën, kuptohet, do të shikoni vetë si pas asaj që ju doni. Pa isja do pa tjetër një mas lëngu brënda, si çdo blender, normalisht, se nuk mund të japësh një pure shumë të trashë, si që është pure e patates. Po mendoj, për një fëmijë të vogël do akoma lëngë. Kam frikë mos bëhet më trashë. E shtojmë tek pjesa e sipërme, ta provojmë një herë. Ka një punë ose me pulse, ose e takon dhe rindezur. Ose kështu, ose të rindezur. Dhe ka opcion, duke qenë se është me pulse, mund të grihet kur fëmia shkon afër një vjet, që fillojmë të japim ato copat, sigurisht. E lëm pak me copa më të vogla, nuk e bëjmë komplet pure, pra prandaj është pulsi në këtë mënyrë. Se ka fëmijë që janë 4 vjeç dhe nuk janë mësuar akoma që të hanë me copa. Si që kishim deone. Pa, që nga shkonim, ja merë një tasat me vete. Kjo është konsistenca, tani mund të bëni më të trashë. Mendoj që për një fëmijë, kur të fillosh për shumë të t'japësh ushqim djalit, mos është pak e trashë ajo? Pak më të hollë fillimisht. Pak më të hollë. Kur është në muajt e parë, po pak më të hollë. Provojmë ne, kemi një çik lëng kështu për rrimë. Shtojmë prapë. Ja. Pak. Kaq. E mbyllim. Mirë bëre ti këtë veprim që i kemi gjërat në dorë. Po, i kemi gjërat në dorë, mbyllim edhe. Kaq, këto janë të gjitha të zjera, nuk ka nevojë ta mbani, domethënë ndezur 1 minutë, 2 minuta, me sekonda. 2-3 sekonda. 2-3 sekonda punë, 1 sekond pushim që ta shikoni konsistencën se sa e doni. Pajisje për sosur. Shumë e mirë dhe tani me këtë pure që ne kemi përgatitur, i mbushim të gjithë kontenitorët, i vëmë në frigorifer në freskë. Sipas dëshirës suaj ose edhe frutat kur fillojnë në fillim atë mollën për shembull, mund ta bëni me kos, me gjëra të ndryshme. Varet sipas recetave që çdo nën i di vetë cilat janë. Dhe ka gramaturën, këtu është gramatura për çdo vakt. Është gramatura e vaktit, edhe ka dhe këto maksimum të shënuara që nuk duhet të kaloj vizimi në momentin që e mbushni, sepse gota do dhe pak hapsir për atë përzirjen. Është interesante si pajisje, si dhe vetë shumë interesante. Ku tregtohet emri. Shumë e vlefshme besoj për çdo është për zëm nën për ta pasur në shtëpi, që për t'i dhënë një ushqim të shëndetshëm, të freskët bebit të saj. Edhe pas një lloj meraku se sigurisht rritja e fëmijës dhe ushqimi është një merak për nënën. Kjo është një zgjedhje shumë e mirë për gjithë këto që ne shpjeguam, Xheni i dha me detaje. Është një zgjedhje dhe vjen në çmimin 95.000 lekë të vjetra. Në çmimin e ofertës mund ta bëni tuajën në 069-944-2425. Një pajisje ose një dhuratë shumë interesante për të gjithë ata që kanë një bebe të vogël e cila sapo do filloj ushqimin në shtëpitë e tyre. Kështu që bëjeni tuajën, nga Nutribullet Baby vjen kjo pajisje fantastike. Ja, gjithmonë që vjen këtu më nëjë gjë të rejti. Po këtë të thazë e vjetë. Në i dhurat nga ne ka. Qëfar të duash ti? Jo, unë, jo. Jo, zemë. Për publikun. Për publikun. Publiku, sot në darkë e thë. Orëntet, zënja vjotë e orëntet. Më falni, falni. Këtë të kështë në i dhurat tjetër. Qëfar dhurat e do, zënja vjotë, se japim ne? T'japë, qëfar do ti që t'japim publikut? Ah, jo, jo, qëfar do ti, unë nuk jam përfaqësues. Atëherë do t'alëm që unë kur të vi herën tjetër, javën tjetër, t'japim një dhurat, ta vendosim bashkë, që duhet anvisave më shumë. Kur të të shohin ty, të gëzohen shumë. Oke, do t'alëm atëherë që herën tjetër, me qënë se e thamë dhe me zojnë vjullësa, do javim fjallin që do të dhurëm diçka të vogër. Po të vogër, të vogër. Në live në emision, do bëjmë do një quiz, që do bëjmë?
një quiz, po besoj edhe të dy pajisje që vinë me çmim ofertë janë një dhuratë shumë e mirë për gjithë blerësit. Patjetër. Oferta dhuratësh nuk diskutohet. Po do japim edhe një dhuratë, një dhuratë, domethënë për simbolike se zbrojtë. Patjetër do ta japim. Si jo. Me këtë mbaruam e heqim. Unë, Gjeni, ti e di që unë i kam gjitha pajiset kem vot në shpi. Edhe them një vënd kaq të kem, e them gjithmonë në emision, dhe pajisjet e kem vudit, mund të bësh mrekullira. Po, dhe s'lo dhe shfar, i hedhë pra, të bëjnë vetë gjërat. Se i ketë gjitha të specifikuara se qa do bësh. E krym punën, nuk fut në 100 en për të bërë një pure. Merë një gjë, miro pafshim, merë atë bë supën, miro pafshim. E kjo supës, për shembull, do kishim bërë të nxerën e hapur, frullatorin për ta bërë... Po, sigurisht, do blesh, do më thëmë frullatorin më vete, po që ajo e ka dhe opcionin për komposto, që bën... Do në bësh dhe i ditë komposto. Do bëjmë, vjen pasaj sezoni verës, që këto frutat, kumbullat, pjeshkët, më shumë... Më në të projnë shpi. Po, në të projnë edhe... Si ham, di bëjmë dhe mix. Hedi, mos të prishën, ato bëjmë një mix, një lëngë shumë të shëndetshëm. Kisel që e taj lëngu, që bëhet shumë të shëndetshëm, ka pa konsistencën si pure. Bravo. Edhe nuk pim ato lëngjet me sheqer, kështu që unë nuk... Të hajmë shëndetshëm, shëndetshëm dhe mënyrë ekonomike. Po. Okej, është momenti për të parë... është gati. Tartën, Gjeni ka përgatitur. Ja, ja, t'japun pizzetat. Është shumë gati, do t'a fikim furën një herë, si jemi me kohën, një një fiks fare, dhe për të servirur ëmbëlsirën. Do t'a... Ok, në regu, mund t'a marrësh. Jemi të lirë aty? Ja, e vem këtu. Si ka dalë, zënja Vjolsa? Dhe, si ka dalë. Aroma një herë është, fantastë në ndës... E shqip qik mos tek që mos në ndizet kjo? Shumë bukur, për t'jap një spatull. Një spatull, edhe... Që ti nxjerrësh ratë. Linda, do ma japësh një pjatë ëmbëlsirash, një që të duket më e bukur aty e servirur. Ka një dizajn fantastik dhe kjo pjata me këtë tartën do jetë një mrekulli. Komodita për ta parë dhe për ta shijuar. Komodita, komodita home. E kemi setin komplet të pjatave, edhe për ëmbëlsira dhe për... Tania, letra e pjekes në ndimon se kjo nuk kanë gjitur. A jo, do të kësirë kështu kjo. Bravo. Letra fino. Tani djathi. A mirë që ka bërë. Tani një lukë të vogël duam zonja Vjolsa. Një pjatë atje. Nuk ta bësh djathin çik shumë si me pirun. Do ta bëj pak me pirun, po. Ja, ja. Atë të thellën. Po atë. E shtypim pak djathin që ta ndihmojmë, duke qenë se kjo është e nxehtë, do të shkrim më një herë. Japim si thua një dorë djathit në zbutjen. Mund të hidhin dhe djathë të bardhë, çfarë do lloj djathi që juve ju ndodhet në shtëpi, pa u kufizuar. Djathë bardhë, po jo me shumë krip. Jo me shumë krip. Mund t'a vendosin çik në ujë në darkë, kur të keni plan që t'a bëni këtë edhe... Për të hequr kripen. Po. Është një mënyrë mirë kjo. Ja, t'ja plug. Jep një lugë më mirë që ta hedhim aty në qëndër të dardhës, edhe du t'a servirë me mjaltin dhe arën sipër. Një mbushje kjo, shumë e mirë për tartën. Kjo do të shkrita një avash avash. Shumë bukur. Do të servire me mjalt. Që gjaka mjalta, është bërë si kërce. Po. Edhe është të mbëlsuar pak peta e sfoliatës nga mjalti. Edhe një arë si për. E të lumë shindë duartë me gjeni. Mrekullueshëm i ke bërë. Tani marim një pjatë madhe i vejëm ato. Tani ti vëmë të gjitha në një pjatancë të madhe. Po, po. I regulojmë. Të dy janë për të shërbyrë. Po, për të shërbyrë. Një pjatancë të madhe për të vendosur të gjitha dardat, edhe për të shërbyrë me djathin, arën dhe mjaltin. Jemi me të njëti model pjate, pa tjetër. Kjo... Njëti proces me të gjitha një nga një. Po, një nga një. Besi duhet dhe një pjatë tjetër, shu që më posi edhe një tjetër. Po, si edhe një. Pra ndaj, dhe në pjesën e poshtme, kur hedhim mjalti në fillim fare që nëgjisim dardhen, kini parasysh nuk duhet shumë mjalti, se hapet edhe digjet pastaj në furë. Një pik mjalti sa për të nëgjitur dhe për të mbërsuar pak dardhen.
Ta kalim të mbilësat ku këtë, që të hedhëm dardat e tjera. Të ndimoj me grëshërët? Jo, s'ka gjithë, a heqëm edhe në pjatë këtë. Në regull. Nga kërcitja e letrës duke që është bërë kërce, ha? Mhm. Largoni, pa? Së të nëzët, jo, mirë është. Jo, është. Të hedhë mjaltë në nëzojnë vjëllë? Po, hithë. Dhe ja ku përfundojmë dhe me recetën e dytë. Dardh me tartë. Dardhat në petën e sfoliatës janë... Shumë të thjeshta, edhe për një mbëlsir të shpejt në mbazdite apo në pjesën e paradites për ta konsumuar shumë të shpejta dhe shumë të shishme, kështu që provojni, do t'ju pëlqejnë. Ne do hedhim arën? Po. Dhe vendosim arën në mbushje të dardhës? Më shkri djatë, një shkëva dhe duke që kur së shedër djatë. Të rikujtoj pak për bërësit, për të lëshikusit? Jemi gati për të lëtzuar për bërësit në to minuat të fundit të pjesë të dytë të programit. Atëherë dardhë me sfoliat, në duen 4 dardha, një petë sfoliat, 100 gram djatë, 50 gram mjaltë, 20 gram ara, një verdh veze për lyërje. Këto janë përbërësi që na duhen për të përgatitur dardh me sfoliat që tashmë është përfunduar, është pjekur dhe ishte procesi i fundit i mbushjes së dardhës. Që lumë shënduar, gjenit lumë shënduar. Aroma këtu është. Shumë mirë aroma. Gjenit lumë shënduar. Ke bërë shumë receta. Faleminderit ju. Shumë faleminderit. Faleminderit zonja Vjollca, do shihemi javën tjetër bashkë. Kur duash ti? Pyete, pyet Falaxhenit, pyete kur do që të vi. Dhe mirë presim me shumë kënaqësi. Ne jemi mirë pritur, jo vetëm nga ne. Po kështu me oferta, me kështu dhuratës. Me oferta dhe javën tjetër, do sillim dhe një dhuratë, të shpejt kështu me një telefonat, me një pyetje, me një quiz që do ta bëjnë vajzat, edhe ofertat pa tjetër do fillojnë nga sot në darë e deri javën tjetër. Kështu që në orën 8 gjeni. Në orën 8 sot. Në shkruani për çdo gjë, për çdo pyetje, ose na telefononi dhe bëjni tuaj këto pajisje. Faleminderit. Faleminderit vërtet gjeni për këto dy receta. Faleminderit. Do shihemi sërish të hënën zonja Vjollca javën këndshme. Edhe ju, edhe ju. Jemi gati për të shkuar tek Agida me të ftuarit. Që kemi për prindrit, por duhet themi që jemi në një fast pakte në vëndin ton që një pjesë e mirë për e tyre, nuk e di nëse ma konfirmojnë dhe tëftuarit, kanë betur vetëm, edhe bashkë me vetëmin e tyre, shpesh herë dhe për shkak të moshës, ndonjë herë edhe me disa probleme shëndetsore, apo probleme të tila që vinë edhe me moshën. Sot do të flasim për një temë shumë delikate, njëkohësisht edhe shumë të bukur. Kur fëmia bëhet prindi prindit, kur ndonjëherë është fëmia ai i cili është aty gjithmonë për të përkujdesur, qoftë edhe për nevojat më bazike, për të shkuar në tualet, për ta veshur prindin, për ta ushqyer e gjitha këto me radhë. Për këtë temë do të ndalemi sot me Lorenzo Mini, me Zysh Nora Malajn, me Ksenaj Qiricin si dhe me Ketlin Pjalmi. Pas pak ka publicitet. Jemi rikthyer tashmë për të folur gjatë të gjërë për atë temën që diskutuam për të qënë prind i prinderve. Dua ta lënis me Lencin. Sa me fata, një mashu me pesë... Jesi, të ta i... Falem e respektuar. Bruno Vespa tha, kur ka ishte njerë një emision që ta të tensionojnë pak. Beati Traledone, jam i bekuar që jam në mes të zonjave. Falem derit për ftesën. Kërë më the për temën, në fakt nuk doja të refuzoja, sepse
është temë shumë e ndjeshme kjo për, për ne, dhe unë kam provuar gjatë me prindrit e mi, me vjerën, me fëmijët që kam, dhe më duket edhe interesante për të diskutuar, po edhe shumë e fort për, për brezin që ne porisim, që nuk, do shta nuk e kanë shumë të ndjeshmerin tonë, sepse unë i kam vajzat e rritura dhe përsëri kur ju thua që shiko, do rish pak me gjyshin se nuk lëviz dot, sa të shkoj unë të mbaroj punë se shë rritur, dhe mbas pak dhe gjoj gjyshin i merë në telefon, të dore, iku vajzat, dhe doli. Dhe nuk, që është 18 vjeç, nuk është e vogël që ti thuash pse ike. Dolet pija i kafe, më tha mua. Gjyshi s'lëviste dot fare nga krevati, se ishte operuar. Dhe thënë këtë e nisa kështu si me humor, pastaj për kujdesin që është edhe shumë e vështirë që të kujdesesh për brezin e, e prindërve tanë, sepse janë edhe të vështirë, shumë të vështirë, do thoj, të vështirë për ta... për të na kuptuar ne, do dhe se ata janë në një ritëm tjetër të, të jetës, dhe ne jemi në një shpejtësi komplet tjetër. Dhe këtë që nuk e kuptojnë dot, që a i të merë në çdo orë të ditës, do të qiko, ajde se unë jam këtu, ndërkohë që ti mund të jesh me 100 punë, mund mos jesh fare në Shqipëri, sepse sot jeta kështu ka ardhur, dhe që nuk e kuptojnë fare. Dhe pastaj edhe mërziten, si serë dhe pse serë dhe unë të thash. Dhe them që duhet të jenë edhe, edhe vetë brezi, do të thënë, brezi prindërve tanë, duhet jenë pak më të kujdesë me shëndetin. Kujtohen për të doktori vetëm në, në fazën finale, kur nuk ecin dot, kur kanë dhimbjet forta, kur nuk bëjnë do të gjithë, thonë, shiko, unë tani jam smur. Po ke një vit me këtë gjithë, pse nuk thuam për para që ta parandalojnë. Dhe ndimin që u japin, fëmijët njëherë janë shumë, po që janë pak kokfort ose refuzojnë për të shkuar vetë mjeku. Të vështirë, them unë, janë të vështirë shumë, shumë të vështirë. Po kanë edhe këtë merakun që nuk duan të shqetësojnë fëmijët, edhe mundohen në njërën anë mos shqetësojnë fëmijët, të durojnë, edhe po nuk... Po ky mos shqetësimi, e di si kthehet pastaj në pikën finale, kthehet 10 fish, sepse pastaj ti do shkëputesh komplet nga, nga impenjimet që ke, se do merresh non-stop me, me prindin. Unë flasë me përgjegjësi sepse provova me babain tim 3 vjet këtë histori, sepse humba në nëntor, ishte në moshën 80 vjeç, faleminderit. Dhe provova një kokfortësi absolute, thonë, absolute, se ai s'kishte vuetur kur 75 vjeç, 76 vjeç nga nga ndonjë gjë, por në momentin që i filloi, refuzonte dhe të doktorit shkonte, do me një ku s'ka marrë asnjë aspirin gjithë jetën, thoshte, pse duhet ore vjen një moment që duhet të parë gjaja, se pastaj fillon edhe rëndohet. Dhe pastaj duhet të involvohen të gjithë pjesëtarët që të bëhen bashkë. Sepse po e flisim edhe në pushim me zyshen që mos e marr kohën shumë se një, 2 minuta na takon kështu që ta pasojmë tokën. Dhe po e flisim në pushim që edhe pjesa pastaj shëndetësia është histori më vete që duhet radha, takimet, trafiku, o zot. Por duhet që ti të impenjohesh 100% po themi, në çdo orar pak a shumë. Po patjetër, shiko, un pata fatin se ne jemi 5 fëmijë dhe bëmë ndam gjan. Do njëri e çonte, tjetri e priste, bashortja ime lante dhe u bë një punë në grup, u bëm një grup në WhatsApp se tani shoqyr teknologjia, po që ti jesh një person apo është shumë e vështirë. Si ke përjetuar Lenci këtë pjesën kur nga një babi fort, 75 vite që ishte ai për ty, për vajzat e tua, besoj të kanë ndihmuar dhe me fëmijët, edhe pastaj ai është bërë fëmia në një ndjesi e jashtëzakonshme. Shkjo, madje un kam një shprehje që o them shokëve të mi, që se babai im ka qenë 1.90 i gjatë, 100 kg, 110, domethënë një burr për vërtetë, jo se ishte babai. Dhe i thosha që kur na çonte të vegjël në plazh atëherë, dhe na mbante 4 fëmijë, se i vogli s'kishte lindur akoma, se zysha, domethënë mund të kapi nostalgjia. Se na zinte dhe ato buzi, fëmijët vegjël, 4 veta na mbante kështu në përsedilje që flinim. Dhe na mbante 8 orë, sa atëherë nuk u thoje dot, un kam qenë jetuar në Ersek, deri në Durrës që na çonin. Ishte si të vinje. Nuk e gjatë. Dhe na mbante 8 orë kështu, një këtu, një këtu. Më mbati mbaj mend dhe maman duke se zinte ato buzi. Na mbante 5. Dhe pastaj vjen historia mbrapsht që kthehet 360 gradë dhe mban ti babait. Unë vitet e funde kam bajtur si fëmijë, se nuk qojë do të qonim, unë e lanja,
E pastore, se nuk kam probleme, kështu mi e koja plagën, nuk kam kështu ndjesë si gjaku. Jam e themi një përkushtim dedikim 100% siç mund t'i bëhet një fëmijë. Po, në momentin për t'ia kthyer prindërit. Po duhet kuptuar kjo që jeta kështu është. Një cikël për një cikël komplet. Kështu që duhet dhe fëmijët ta kuptojnë. Po, një lloj përgatitje mendoj edhe për prindërit tan. Zëshnora besoi pi dakord që prindërit ndonjëherë tha vet Lorenci që hezitojnë, refuzojnë ndonjëherë dhe ndihmën. Po si mund t'i përgatisim duke parë mbase ndonjëherë edhe nga vet në raport te medialin për shembull që ti ke. Unë i kam kaluar të gjithë situatat që po tregon Lenci. Situatat, etapat në të gjitha llojet e formave se unë në jetën time kam jetuar me prindrit e bashortit, po dhe gjyshen, pra që kur u martova, gjitha gjyshen në shtëpi, e cila ishte paralizuar dhe nuk ishte e aftë për të menaxhuar. Po për para gjyshes dua të rëfej diçka tjetër. Kur e kam ndjerë për të parë këtë term, kam qenë fëmi, kam qenë në moshën para adoleshencës, në mbas pubertetit diçka më e rritur, në moshën 13-14 vjeçare, kur gjyshja nga babai u shtrua dhe erdhi në Tiranë jetonte në Shkodër për të operuar syt, për të hequr perden e syve. Dhe ndërkohë nuk kishte mundësi për të shërbyer vet, po një grua shumë e fortë, me origjinë mirditore fortë dhe sojlie fisnike që nuk të vinte në vështirësi. Dhe mbaj mend që IMM dhe neve, unë dhe IMM motër shkonim dhe i shërbenim gjyshes në spital. Deri sa u bë mirë, erdhi që ndroi dhe disa ditë ke ne, pasaj u kthyer ishte azi në shtëpinë e saj. Një ditë teksa bisedonte me timë më, i thot mamas sime. Ti më i bithot, u bafsh thot mbretëresh. Se ti thot nuk më ke shërbyer si bija nanës, po si nana bijës. Atëherë nuk e kuptova, çdo me thënë kjo që ime më i shërben të gjyshes ime, si kur ishte mamaja e gjyshes. Kur u fejova, u martova dhe pash gjyshen e bashortit, që ishte dhe ajo një grua solie me një histori, me emra që kanë bërë histori në këtë vënd, nëna ishte paralizuar dhe ishte në kushte shumë të vështira, se atëherë nuk ishtin kushtet që ka tani. Për t'i bërë të gjitha nevojat e fekondimit apo të gjërave, kishim hapur në të shtrati saj një si grop dhe poshtë kishim vendosur një legen që t'i shërbenim në mënyrë që ajo të mos krijohen të probleme, se atëherë nuk ishte as pampers, nuk ishte as bëj fjalë për para viteve 90. Dhe llogaritë të ishe grua të merresh me këto gjëra se sa e vështirë isha dhe ndërkohë të kuptoje që prindi vjen një moment që rikthehet në të njëjtën etapë si në kohën e fëmijëve, e fëmirisë. Dhe edhe atëherë e kuptoja, po e kuptoja si e jashtme. Nuk e kisha ndjesin, i shërbeja me shumë dashuri dhe dëmshuri, po pa kuptuar se ç'ishte ky shërbim. Më pas, kur u bëra vetë vjerë dhe kur vjeri dhe vjera, pra ndërkohën që unë isha u bëra edhe vjerë, pra u bëra, u martua dhe i mbirë dhe u bëm shumë dhe nuk mund t'i rinim do të bashkë, nëna dhe gjyshi u sëmurën. Po u sëmurën ata dhe paralelisht me ta u sëmurën dhe prindrit e mi. Pra ka qenë një nga vitet më të vështira të shërbimit. Shërbimi të shkoje në spital, duhet të shkoje në spital po të rije gjatë kohës atje, ndërkohë nga ana tjetër duhet të shërbeje në shtëpi. Dhe mbaj mend që ime vjerë ka që shumë rëndua sa filloj trupit i hapet me disa plak që quhet në latinisht dekupituse. Jam plak të cilat po nuk i mjekove të shtëpia me rerë. Atëre u detyrova të bëja këtë gjë, ndërkohë që nuk e kuptoja derisa e ndjente dhimbjen ajo dhe derisa unë duhet isha e kujdesshme për ta shërbyer këtë gjë. Ajsa dua ta falenderoj Nardin, një infermier shumë i mirë që erdhi, vinte dhe më jepte asistencë, po ishte e pamundur të vinte gjithkohës infermieri. Dhe atëre në një moment caktuar kur unë po e mjekoja ti me vjera, ajo më thotë që moj infermiere sa e mirë që je. Se në një moment i kishte hikur ajo e menduar, ju gjithë kohën, po në atë moment, nuk e di, thot, po ti më ngjan mua me nusën e djalit tim që unë e kam shumë të mirë. Vetëm ajo mund të ma bëj këtë mjekim.
Dhe atëherë unë kuptova se sa shumë e rëndësishme është që për te mjekimit që ti i bën moshës, duhet të kesh ndjesin e empatisë për raportin që krijon me njeriun, dhe këtë e vija re kur mbesa ime ishte 3 vjeç dhe megjithë që vjera ime ishte me plak, ajo nuk e kishte fare problem dhe luante me të dhe unë kuptoja që ata ishin në mosha të ndryshme, tha në moshën gati në 90 dhe ajo në moshën 3 dhe ata krijonin bashkë një grup shumë interesant ku me nënën ajo luante. Mendja ishin njësoj to. Me pikërisht ku me nënën luante. Ndërsa me gjyshin e ngacmonte se gjyshi mezi ecte dhe ecte me një karrocë dhe kjo i thoshte gjyshit ta mora karrocën dhe gjyshi që më thoshte ore, kur do vim prindrit e kësaj ta marrin, se kështë donë të vëmëndjen e ti. E tregova këtë rëfim, të vërtet, jo për të prekur njerëzit, po për të ndërgjegjësuar shoqërinë. Fatkeqësisht, neve jemi një shoqëri që nuk kemi përgatitur për moshimin. Dhe këtu fillon që me brezin tim, që fillon dhe hynë në ciklin e brezit që do t'i ofrohet moshimit, për të vazhduar me brezin e mesëm që vrapon në turavrapin e jetës dhe për të kuptuar me brezin e ri që ka ardhur por nuk e di që sa e nevojshme është dashuria që të japin gjyshërit që quhet banka e kredive më të mëdhaja në emocionet njerëzore, që nuk ka asnjë lloj pasurie tjetër që nuk mund të ndryshohet, se në fund të ditës kur ti miritesh mirë, mendërisht dhe fizikisht, ti ke dëshirë që në historinë e nostalgjisë të kujtosh si bënim kur ishte ke nëna dhe gjyshi, çfarë na gatuan te nëna dhe gjyshi, çfarë na tregon te nëna dhe gjyshi, dhe atë që ndodh kur nëna dhe gjyshi ishin mirë dhe ofronin, vjen një moment që karma kthehet dhe energjia duhet ta japësh. Dashuri, po është edhe një çfarë zyrtare tani. Po është një detyrim, obligimi që kemi ndaj prindërve tanë. Që në një moment që ata kanë vërtet nevojë, ti jemi aty për ata. Por, është edhe një problem tjetër, por unë nuk dua ta heq regjistrin ku jemi, se është një problem shumë i rëndësishëm që lidhet me shërbimin që duhet japi shteti dhe me nevojën që neve nuk kemi grupe të mirë organizuara me të gjithë aktorët, ku gjendja më e rëndësishme nuk është vetëm dhimbja fizike, po është gjendja psikike, e cila është faktori determinus dhe kryesor në të gjitha raportet. Edhe për atë që i shërben, apo jo, Eksena? Është e vërtet dhe në analizën që bëri me shumë dhe tjetësore, Zyshnora, duhet kuptojmë që kemi një lloj ndryshimi në mënyrën se si e konceptojmë moshën, sepse flasim për shërbim, ndërkohë që flasim për një grup mosh të cilën vrapon dhe nuk ka më kohë. Për ato që nuk e mundëson dot. Dhe kjo shpesh përkthehet si munges respekti ndaj moshës së tretë dhe shihet si kur po themi po ndryshojmë në mënyrë negative. Shoqëria ndryshon dhe është më së normali që ne e kemi kërkuar ndryshimin. Duket se kur jemi gati se ne për të lloj ndryshimi, ka nevojë për një lloj përgatitje shpirtërore, psikologjike. Më të madhe që kemi edhe me moshën e tretë, por dhe me fëmirin, është pavarësia. Pra, atë që ne nuk e krijojmë dot, edhe në fëmijëri, pra pavarësinë, pra që fëmia të bëhet shumë herët pavarur, të njëjtën vështirësi kemi edhe me moshën e tretë, që të jetë e pavarur, pra të konceptoj që mbasi mbaron një funksion të jetës, që është rritja e fëmijëve, të shohë ciklin e tij, pra që do të thotë që të jetë aktiv deri ditën e fundit, sepse kjo po themi ky stil jetese që kërkohet sot me shumë gulm, sepse është elementi psikologjik që për të gjithë ne është i ri, sidomos për moshën e tretë, aspekti psikologjik asnjëherë nuk është marrë në konsideratë që ndikon në faktorët e sëmundjes së moshës së tretë. Do të thotë që ne sot i kemi mangësi ato. Dhe prindi dhe fëmia nuk janë thjesht po themi shërbyes në një situatë të tillë, por janë komunikues të vazhdueshëm të njëri tjetrit. Nëse u përmend me të drejtë që ti kur i shërben prindit, kujton respektin apo përkushtimin që prindi ka dhënë ty. Do të thotë që a është e njëjtë, pra a e kemi trajtuar ne fëmijën sot që është prind me respekt, se ne në kulturën tonë po themi pak vite më përpara, nuk është se e kemi parë fëmijën me respekt. Që do të thotë që ti i respekton fëmijës moshën, i respekton fëmijës fjalën dhe shumë nga nevoja. Dhe përgjithsisht sot shihet që një pjesë e mirë e një grup moshe e cilën i shërben apo duhet i shërbej prindërve kanë reagime
jo pozitive, negative, që ne sot i paragjykojmë, ose themi që nuk janë fëmijë të mirë, ose brezi sot që pra ka diçka që nuk shkon. Dhe kjo është e rëndësishme për të kuptuar ne në këtë lloj po themi faze dhe sigurisht me këtë lloj diskutimi, që respekti është një element shumë i rëndësishëm që i shërben çdo lloj marrëdhënie, por duhet ndërtuar, qoftë dhe me fëmijën e sotëm. Për shembull, nëse ne shohim fëmijën e sotëm, i cili në një moment të caktuar të kritikon për mënyrën se si ti po i sillesh, si po e trajton, pa do të thotë po të tregon që respekti fillon që herët. Pra, nëse ne e shohim fëmijën i cili është i pamundur, sepse edhe mosha e tretë është e pamundur, edhe mosha e fëmirisë, pra janë prandaj të dyja shpesh krahasohen me njëra tjetrën, sepse kanë gjashmëri. Moshën e tretë tashmë ne nuk e ndryshojmë dot. E drejtë. Domethënë as respektin nuk e ndryshojmë dot, as mënyrën formës janë si ata janë formuar karakterin, siç tha edhe Lenci që janë shpesh herë edhe të vështirë, ndonjëherë edhe nuk duam që fëmijët ti bezdisin. Po ne si fëmijë, duke qenë që këta të moshuar tashmë prindrit tan, nuk mund të ndryshojmë dot. Si të përballemi? Si të jemi gati që mund të jemi? Këtë në rastin e vet në fakt që është rikthyer nga Tirana, në Shkodër, duke qenë se është vajzë vetme, për të qenë afër prindërve, afër mamit dhe babit, edhe pse ka një moshë të re, mund të themi, janë të fortë, janë të fuqishëm, e përballojnë vetë jetën, po ashtu edhe afër gjyshërve. Është një model i mirë, mund ta quajmë, por jo të gjithë mund të kenë mundësi për këtë zgjedhje. Kjo është e vërtetë, po edhe jo të gjithë kanë ndoshta mundësinë që të jenë tritur me atë dashurinë apo përkushtimin 100% që un kam pas për i gjyshave, prindve, po me fat edhe tre sërgjysheve. Unë jam rritë mesin e një ambienti ku unë kam kene e vetëmja mes e tyrja, fëmija i vetëm, edhe kam marë gjithë dashurinë edhe përkushtimin e mundshëm. Jam shumë e lumtën që ma shdojnë mundësia që atë përkushtim dhe dashni që kam marë t'ja kthej, edhe një moshë shumë vogël mund them se ash jam kujdes, edhe pse nuk ka kene nevojshme për kujdesi jem, sepse ato kishin kusht të merre me ta, po sërgjyshja ka ndrujet në duart e mija. Edhe realisht mund them se si fëmijë e kam përjetu me dhimje, por as nuk kam pas siklet, as nuk kam pas frikë, nuk di si t'ju a shpjegoj. Ishte pikrisht ai momenti si që unë isha e vogël, edhe kur më ndodhte diçka, shkoja me vrapta ajo, edhe në atë moment ashtu univa, sikur ajo po vjen te unë edhe ka nevojë për mua në ato momente dhe u gjinda aty për të. Të njëjtin gjë mundohem të bëj edhe me gjyshat, edhe me prind. Unë jam shumë e sigurt që është e vërtetë që brezi jonë është ka nevojë edhe për arktim. Unë shpesh herë kohën më të lirë që kam unë e kaloj me gjyshat edhe me prindë e mi. Ato shpesh sheshin edhe thojnë vetë që ketlen me shkreta me pleqe me ploka me ti, ashtu e quin vedin. Po unë jam e lumtur që e kam atë mundësi ta kaloj atë kohë me ta. Unë e vërtetë që kam mundësi të kem edhe arktime tjera, po edhe ato kanë pas mundësinë që kur kanë kry punët e tyre, edhe kanë dalë në pension, të merren me jetën e tyre, të presin bileta, të ulltojnë edhe mos të merren me mua. Kështu që besoj se është një moment shumë thjesht po ja kthej atë përkujdesje dhe atë dashni që ato kanë pas. Dhe siç ju a thash, jam shumë e lumtur për këtë mundësi që un kam, edhe uroj që të jenë gjatë në jetën tonë dhe lumt kush ka mundësi ta përjetojnë dashninë dhe përkujdesin e tyre. I paç me jetë këtë linë dhe rallë, zishtë nora të gjesh vajza një përmbesa, stërni Stërmbes në këtë rast. Mendoj që ka të bëjë me kulturën në familje. Dhe nuk është fare e rrallë, po është duhet jetë e zakonshme. Do të komplimentoja shumë për dashurinë që flet për ta dhe për empatinë që përcjell, që është shumë e rëndësishme në raportin njerëzor. Në fund të ditës kur lind fëmia, rrethot kryesor të familjes janë prindërit, pastaj vijnë gjyshërit, pastaj vijnë hallat e xhaxhallarët dhe kur ke stërgjyshërit je shumë e fant. Mua shpesher më thonë, si ka mundësi që përballon shumë sfida, se dhe unë jam rritur me stërgjyshat e mia, dhe më kanë dhënë një super dashuri dhe gjithmonë i kujtoj që të dyja që ishin njëra më finet, kurse tjetra më e fort, por në raportin që krijonin, më dhanë këtë bankën e kujtimeve që sot, në këtë mosh, unë hera herës t'i thërasë për ndim, për të realizuar në situatat të caktuara. Pse them këtë? E them se është shumë e rëndësishme që raporti që krijohet në familje përcillet dhe trashëgohet ke fëmia. Pra në qovë se ti nuk mund t'i thuash fëmijës, ti duhet t'a duash në nëndë gjyshit, se ajo nuk është me urdhër,
ajo është me ndjenjë. Në qoftë se prindrit tregojnë dashuri për prindrit e tyre, fëmijët tregojnë dashuri për prindrit e tyre, fëmijët e marrin të pa diskutuar këtë gjë, ashtu si dhe gjyshërit, duhet kenë shumë kujdes që në vlerësimin që ju bëjnë nipërve për prindrit e tyre, nuk duhet jenë kritikues, po duhet jenë afirmues. Se këtu fillon raporti kryesor, pra nëse një fëmijë ndjen që gjyshi dhe nëna kanë besim ke mami dhe babi ti, a i shikon gjyshërit me dy herë dashuri. E dyta që shumë e rëndësishme, është shumë e vështirë të shërbesh, dhe është më vështirë dhe më stres ka ai që shërben, se sa ai që merr shërbimin. Dhe këtu është problemi shumë i madh i shoqërisë tonë. Ne nuk kemi struktura që të ndihmojnë këtë shërbim. Në atë strukturë kërkohet një sanitar, se jo kushdo mund ta bëj ndihmën për qoftë edhe për ta larë dhe për ta ndruar. Mbaj mend ka gjën personalitete që ne kemi luftuar shumë dhe një nga njerëzit që lufton më shumë për problemin e moshimit është zonja Mira Pirdeni, që e keni pas të ftuar dhe kemi folur shumë se ka njerëz që nuk kanë mundësinë as të marrin pampers për të ndruar të afërmit. Marrin shërbimin bazë. Që të marrin shërbimin bazë, po i duhet një infermier që ta ndihmoj. Po i duhet një skuadrë, si që ka bota sot. Bota sot kryon skuadrën e ndihmës mjekve, skuadrën e psikologve, skuadrën e punonjësit social, që nëse ti nuk e mundësi ta qosh në spital, ti mund t'i apë shërbime në shtëpi. Dhe nëse neve flasim dhe themi që gjatë gjithë jetës sonë, ne paguajmë sigurimet shoqërore, pagesa e sigurimet shoqërore do të thotë që shteti, dhe këtu shteti fillon që nga niveli i shërbimit bazë, të kthej këto shërbime në nevojat e familjarve, në mënyrë që për fëmijën të mos ngelet koha e shërbimit, koha për ta ndruar, po koha e shërbimit për ta mundësuar në ndihmën emocionale, që është një nga sfidat më të vështira dhe që është jo shumë e thjesht për të bashkëbiseduar me fëmijët. Fëmijët ka nevojë që qoftë edhe nëpërmjet një telefoni të të shohë ashtu siç folëm dhe nëse ti me të vërtet nuk e ke kohën, duhen mirë kuptuar edhe ke vendi punës për njerëzit që mbajnë prindërit dhe që jetojnë me ta, të krijojnë facilitete që në një kohë të caktuar, dhe këtu lidhet ai psikologu punës që akoma s'ka hyrë, që për mua duhet hynte në të gjithë strukturën e sistemit, si publik dhe jo publik, pasi të gjithë ka nevojë për të çliruar nga garkesa dhe për të mirë trajtuar në nevojat që kanë gjithë secili. Ne shpesh herë flasim në të përgjithshmen dhe nuk e kuptojmë që nga këto emocione dhe nga këto emisione që ju bëni, dhe për këtë dua t'ju falenderoj të dyjave që po e vijoni punën e Katerinës në mënyrë perfekte, dhe ta përshëndesim që Katerinën se na ka marrë malli për të dhe besoj që po na ndjek, që jam e bindur që me dy çunat që do bëj nesër ta ketë kohën kur t'i vi mosha, do të jetë njeriu më i lumtur në botë, se do të kuptoj që bërja edhe e fëmijëve është një bekim i madh që ndihmon moshimin dhe që ndihmon atë që quhet trajtimi. Është shumë e rëndësishme për të dhënë ato që quhet modelet pozitive, dhe njerëzit nuk duhet kenë frikë nga moshimi. Se moshimi nuk është sëmundje, miqtë mi. Moshimi është gjendje. Do ta kalojmë që të gjithë. Frikës së moshimit është frika e vetmisë, janë një lloj frikra që shoqërojnë vetë njeriun. Po. Pastaj le themi bëjnë atë jetën më të vështirë, edhe përballen le themi sfidat me prindërve dhe fëmijëve. Është ajo që ti the pak më herë që edhe fëmijët duhet të kenë një lloj përgatitje për të qëndruar afër prindërve në momentet që ata vërtet kanë nevojë. Po është momenti për të ndalur një hapësirë të shkurtër publicitare për të rikthyer më pas sërish për të vijuar biseden dhe për të folur më gjëra më gjatë për gjithë ato le themi rastet e tyre personale që i kanë pasur në jetë. Kthehemi pas pak. E tema e prindërve është gjithmonë shumë voluminoze, ka secili diçka për të thënë gjithmonë. Patjetër që edhe shumë i duam, po edhe jeta është e vrrullshme, edhe ata kanë kërkesat tona, edhe ne kemi kërkesat tona. Megjithatë tani duhet të ndalem tek eksenën, tek psikologia. Sa e vështirë është dhe si duhet përgatitet një fëmijë për një moment që deri në një farë moshe, mbase nuk e ka menduar kurrë, si për shembull, të lash nënën, të lash babain. Është e vërtet sepse ne kemi kaluar disa faza zhvillimit të cilën nuk e kemi ditur. Pra nuk e kemi ditur që do të arrim në këtë lloj procesi dhe normalisht gjithmonë do të jemi
të papërgatitur. Pra, si prindve tanë, si ne, po dhe si ne në raport me fëmijët, sepse është drejt që disa cili nga ne do të arrijë atë lloj periudhe dhe sigurisht do të bëjë një reflektim. Mënyra se si ti trajton veten në raport me moshën tënde, sigurisht ka të bëjë dhe me mënyrën se si trajton prind. Pra, së pari është një refleksion që ti merë si të ka trajtuar ty prindi, pra sa ngërçe emocionale ke ti me të, si je bërë ti prind dhe çfarë ke transmetuar dhe më pas si ja transmeton, po themi, këtu lloj koncepti prindërve të tu. Dhe sigurisht sot gjendemi përballë një dileme shumë të madhe, sepse kemi qenë një kulturë të cilën duke jetuar të gjithë së bashku, do të thotë që kujdeseshim, pra kishim mundësi për të kujdesur për njëri tjetrin. Vështirësia tjetër ka qenë që shpesh këtu lloj kujdesi ja kemi dhënë gruas dhe jo burit. Pra, shpesh ne sot hasemi në dilema shumë të ndaje sociale, kur shohim, po themi, dilema gjykimi dhe morali, që femrat e sot me nuk janë më, po themi, të denja për familjen, ose ne i zgjedhim femra pikërisht për familjen për të shërbyer. Dhe këto janë një interesa te për të ulta që në vetvete nuk ndërtojnë atë respektin që ne kërkojmë sot në raport me moshën e tretë. Dhe prandaj sot mosha e tretë e vuan. Por unë do të them një gjë që mosha e tretë nuk do të thotë që njeriu moshën e tretë e ka vetëm sëmundje, e ka dhe vetëm fundin e vdekjes. Pra do të presim vdekjen. Pra mosha e tretë do të kuptoj që nëse ti qëndron aktiv, pra pavarësisht se disa nga funksionet e tua kognitive fizohen, nga dalsohen, jo do më së dohë po themi e umbasin plotësisht, po nga dalsohen, do të thotë që ti e ke sërish mundësin që edhe kjo situatë re, pra të vi brenda teje me sa më shumë empati, pra për të kuptuar që nuk ka të bëjë me brezin, po themi, e fëmijëve që nuk të shërbejnë dot sepse janë të pasjellshëm, sepse janë mos mirënjohës, por sepse ka një intensitet tjetër, ndryshe nga çfarë ti e ke patur. Pra mund të themi që edhe mosha e prindërve tan apo gjyshërve ka një lloj prishmërie më të lartë ndaj fëmijëve dhe këtë bën le të themi pak më të vështirë edhe për vetë fëmijët që ndonjëherë nuk kanë kohën fizike. Duke pas parasysh që merr dita me rutina. Nëse bëjmë një analizë të thjeshtë, kuptojmë që deri, po themi, prindet tanë e kanë konceptuar që mbarojnë funksionin e rritjes së fëmijëve, pra përkushtohen në maksimum, dhe kjo është jeta e shëndetshme, dhe pasaj vjen jeta e sëmur, dhe më pas ti do presësh fundin e saj. Pra shikoj se sa e ngushtë është mënyra se si ne e shohim raportin me jetën. Ndërkohë që ne jemi persona që pavarësisht fëmijëve, jemi persona që duhet kemi individualitet. Gjë të cilën nuk ka munguar prindërve tanë, me që të jenë persona edhe të pavarur, që ta vazhdojnë jetesën e tyre, edhe, po themi, pasi kanë rritur fëmijë. Dhe kjo është vështirësia me këtë lloj, po themi, grup moshe, që nuk e pranon dot, që ti duhet të jesh i pavarur, edhe pse je, po themi, moshe tretë. Shpesh, për shembull, unë e shoh parajgjykuese raportin tim me dy djemtë, kur të tjerët më thonë, bëj dhe një vajzë si ta kesh për vete, dhe këtë e hasë shpesh. Dhe thotë që në konceptin tonë, ne kemi që vajza është ajo që shërben. Dhe ndërkohë që më thënë djemt, janë persona të ftohtë që i ikin. Janë më empatike vajza. Ja për shembull ketë lidhje me vajzën vetme, por rikthyen në qytetin e Shkodrës për prindërit. Unë po dëgjoja dhe po thoja sikur ti ishte rasti im që si prind si gjyshat kanë shumë pritshmëri prej meje, edhe unë do nevrikosem thojza edhe do ta mendoj se kjo nuk është e drejtë. Po këtu ndodhe kundërta në familjen tonë. Ato realisht e kanë një moshë, edhe përveç se nuk kanë pretendime, ato e shohin akoma veten sikur kanë detyrime ndaj meje, edhe për te forcë ty në fizike, ata përpiqen që të më shërbejnë mu. Imagjino gjyshi është 83 vjeç, edhe mërzitet nëse nuk ka mundësi që të paktën të shkojnë deri tek postat, më marrë zarfat që më duhen për punën. Edhe realisht pas të gjetur një bëni të aktive të gjithë bashkë familja. Betohem, nuk e di, përveç se më ka shuar për 9 vite në shkollë, edhe kur e kujtoj. Mos thuaj që shkonda me biçikletë, se ju shkonda. Me biçikletë, edhe ky është. Ky është modeli i mirë, po ti për ta je, si thon ata, më i rrezë diellit dhe duke qenë se je rrezë e diellit të tyre, ata shohin me të vërtet atë çfarë e perceptojnë në subkonshiencën e tyre. Një nga problemet më të mëdha që ka mosha e tretë është që ne prindrit që i kemi shumë gjan dhe i duam shumë, dhe un kam të drejtë ta them këtë se hy në këtë dal nga dal në këtë cikël, është që ne kur takojmë fëmijët fillojmë dhe ankohemi. Sapo i takojmë themi më dhëm këtu, më dhëm aty, o po si kam qenë sot, o po
fëmijët nuk duan ta dëgjojnë të gjithë sepse në mënyrë të pavullnetshme, fëmijët duan që prindrit të jenë të fortë në të gjithë ciklet e jetës, se për ta janë prindrit, janë modeli dhe nuk kanë dëshirë të dëgjojnë çdo ditë që tensioni jot është kështu, që ti vuan kështu dhe pyetja e parte është që të thonë, "Ore pse s'ke shkuar ke mjeku?" E dyta, "Të kam thënë 100 herë, hajde të shkojmë të bëjmë analizat, pse s'do ti bësh?" Ktu fillon kërcitja e parë. Pra, është dialogu dhe këshilla ime për gjyshërit, për moshën që hyn në moshën e tretë, mos u bëni të varësuar dhe mos u bëni gjithkohën duke ju treguar fëmijëve vetëm anën problemore. Filloni merreni veten tuaj në dorë, që kur të vi cikli fundor, që do të thotë nevoja për të shërbyer, në atë moment ti duhet e para të kanë ndryshuar harta e trupit. Nuk e ma të lëvizje që ke bërë dikur. Duhet kesh kujdes me lëvizjet motorike, me lëvizjet e shpejta, ti bësh në kohën e dur, ta hash shëndetshëm, të ndryshosh ciklin e të ushqyerit. Nuk ka nevojë të hash 3, 4, 500 herë, po të hash aq sa duhet dhe të bësh lëvizjet që duhet. E treta, duhet të bësh një analizë të paktën një herë në 6 muaj, në mënyrë që ti parandalosh të gjithë të këqijat, që të mos rëndohesh shumë që fëmijët duhet bësh doktori vetvetes. E katërta, duhet bësh jetë sociale. Dhe jeta sociale do të thotë ti u shërbesh fëmijëve deri në kënaqësinë që të jep shërbimi, jo në detyrimin që të jep shërbimi, se në atë moment ti bëhesh i varësuar dhe duket sikur fëmin ti e ke si një objekt për të përfituar. Dhe fëmijëve ju duhet të thënë, fëmijë të dashur, ju nuk keni detyrë të shërbeni, po e keni të nevojshme të ndani me ta çdo moment të tyre. Se është një poezi shumë e bukur e Dritara Agollit që thot, për një vajzë që nuk ishte mundësi ta shite në nënën e saj, se ishte shumë e ngarkuar, pa fundësisht e ngarkuar. Dhe erdhi një moment që vdekja e mori nënën, se më mirë të marri nënën se sa fëmijët, dhe ky është cikli i plot i jetës, se të gjithë jemi marrë pune, dhe autori thot, ajo thot shkon shumë shpesh në vareza, dhe qanë që nuk pata mundësi. Por tani është humbje kohe, sepse asgjë nuk mund të rikthehet për te edhe ndërgjegjes që të vret, në pamundësinë për ta shijuar. Që që duhet ta shijojmë dhe ta gjejmë kohën, gjendet koha për çdo gjë. Gjendet koha edhe kur je i ngarkuar në mbledhje, mund t'i çosh një mesazh dhe t'i thuash, "Shiko, do të marr patjetër, po mos haro. Në dark von merre patjetër." Sepse pritja që ti e merë është e tillë që i kryon një emocion të jashtëzakonshëm dhe gjëja më e dhimbshme është kur prindi ndjehet i diziluzionuar se ka iluzione nga fëmia e tij dhe sikur të gjithë botën t'ia çosh, po nuk i çove atë emocion, atëherë e kupton se sa e rëndësishme është jeta. Në fakt doja ta merr, po kaloj biseda, doja ta merja pak aty ku e la psikologja, që pse ne jemi në një vështirësi brezash, sepse këtu është gjithë diskutimi. Për shembull, unë ndjej ose brezi jon të lindur para 90, nëna ka rënë një vështirësi e jashtëzakonshme. Flas tani për brezin tim, që duhet të kujdesem për prindrit, për të rrit, për të siguruar jetesën time dhe për fëmijët. Po prandaj ka ardhur njëtë. Jo, nuk është kjo. Po, ashtu është. Prindit e mi dolën në pension në moshën 60 vjeç dhe mbas asaj moshe, po flasim 20 vjet të tjera, të shërbyen ty. Nuk, jo, po, po. Ato nuk ishin siguruar si në një vend tjetër të përparuar që mund të kenë siguruar shtëpinë, të ardhmen e tyre, këtu nuk ishin siguruar asgjë. Si domethënë me atë pension e tyre nuk ndor, po themi. Domethënë atëre, po mbaroi sepse aq ishte, domethënë a mund të jetojnë ata me atë pension në Tiranë? A mund të blejnë shpinë Tiranë? Atëherë i bie që vështirësia që ne kemi, dhe këtu diskutohet tani pse disa familje ose fëmijë nuk arrin edhe dot më të përballen me, ose t'i ndihmojnë. Si t'i ndihmosh prindit kur një sot ka një, po marr veten time, unë kam një familje që duhet të mbajë dy vajzat, shpinë, prindrit, veten, e kupton se sa e vështirë është bërë? Sepse ne nuk vim nga një rrjedh logjike e jetës që prindrit tanë punuan 30 vjet që unë i kam pasur të dy arsimtar dhe në një vend tjetër normal nuk do kish, po pa tjetër nuk do kishin nevojë që unë t'ju siguroja edhe për të ilaçet, se ato me ato rroga s'marrin dot as ilaçet.
Dhe këtu fillon vështirësia që fëmijët edhe dorëzohen trambën, edhe heqin edhe dorë ndonjëherë. Se kemi dëgjuar rast më i vështirë duke pas duke kujtuar edhe pjesën për kujdesin që i ke kushtuar babait. E ta tani thej që edhe mami nënën e ke vetën. Po, tani është sfida tjetër, sepse mami është vetëm. Diskutimi është që, ore, sepse ne në pushim bëjmë edhe disa diskutime që ndoshta nuk thuhen në... Me gjithë se unë nuk para kam frena kështu edhe në... Po themi që shiko, diskutohet për shumë her pasere që mund të qosh prindin është vetëm, mund të qosh edhe në azil. Po ta thuash në Shqipëri këtë azil, a thua se po e qonë në kam për qëndrimi. Ndërkohë që në azil, fjalë që i trem se po i trem prindrit, ore azili është në gjithë botën edhe është një vend. Falë ndërhyj vetëm për diçka të vogël. Nuk mendoj se është thjesht problemi i mendësisë azil, po është edhe ajo që prind apo gjyshat tan përjetojnë këto azile. Patjetër, patjetër. Duhet ta pranojmë se atje nuk i pret një fushë me lule, nuk është aq bukur sa duket që do rrinë moshatart njëri me tjetrin. Un kur ta di që gjyshi po më dhunohet në azil ose po vjen edhe për rastet ekstreme. Jo, ka shumë raste të tilla që edhe më të parën tremë. Po morë rastet ekstreme të çdo gjaje. Po marrim rastin një nuk e mësuar është forma më negative. Po un po flas një formë normale. Vjen edhe kjo. Një, domethënë se ashtu ka dhunime edhe në shkollë, pa dhënë. Po se zgjidhje me prindërit e tu e ke menduar si ka ndodhur. Po për shembull shiko çan ndodh tani. Për shembull mami im i dham opsionet, për shkak që pse ne jemi thash, jemi 5 fëmijë. Mund të shkosh të jetosh me secilin. Jo, tha do jetoj vetëm. Tani i bie që do jetoj vetëm në një shtëpi vetëm. Mua më shumë më vështirësohet tani që është vetëm, se aty e kam mendjen, domethënë çdo ditë, se sa ta kisha vetë në shtëpi. Mirë po, ato duan edhe privatësinë e tyre, sepse nuk është më shuar shumë i bën gjitha gjërat vetë, por përsëri kjo që ti Meraku, e ke larg, domethënë larg, e ke 5 kilometra larg, po mos harro një diçka që edhe pse telefonin e keme vete kështu silencios, por ra këtu mami, alarmohet situata, çka ka ndodhur? Sepse mami po ra në telefon ka merr për një gjë. Domethënë do pyes, ora s'ka ujë. S'ka ujë, si ka ndodhur? Si s'ka ujë? Domethënë sigurisht pravim ke të gjitha. Më fal zysha, po mendo ta kesh atje ku i kisha un 300 kilometra larg për shkakun, sepse me zori kam sjell edhe në Tiranë, se nuk pranonin. Po flas gjithmonë eksperiencë personale të jetuara. Faktikisht eksperjenca jote po eksperjenca është shumë patjetër sepse që... faktikisht ne nuk duhet të flasim në përgjithësi sepse ashtu eksperjencat personale janë ato që ne duhet të nxjerrim konkluzione. Dhe e them edhe me këtë që prindrit tan duhet edhe të na dëgjojnë, më shumë. Sepse vërtet ata thonë, shiko, mua më tregon ti tani se si bëhet kjo. Por duhet ja tregoj. Mua më tregon ti për këtë. Apo dhe ti ndjesh dhe i vogël aty, ndjesh ai fëmia që të ka mbajtur në autobus. Po mirë, po unë s'kam gjenur aq. Unë jam rritur tani. Mirë, edhe ti je rritur, por edhe mami është rritur dhe apo babi dhe janë pjekur dhe në eksperiencat e jetës së tyre, duhet të gjendet mënyra si t'ia thuash. Patjetër mos ishte, po më lër të të mbaj unë ti tani. Tani vjen ti komo ti. Nuk mund të të lë unë të mbash ti mua, për arsye. Zysh Nora kaloj, diskutojmë këtë pjesë vetëm. Ok, kemi lënë këtu të mbështetë tani. Po, të mbështetë. Të mbaj unë mi prindërve më fal, po edhe fëmijëve këto gjëra, publicitet. Jemi rikthyer më në fund me edhe me batuta, jemi ke vënia e kokës, se do më marrësh me vete mordial. Po tash vendosesh nga Erzeka në Tiranë. A ka gjë më të mirë se sa të kthej restat që më ke mbajtur në dua të rri, nuk dua të rri. Kemë mundësi të rrish akoma kështu. Po dua të rri në habitatin tim dhe më jep këtu. Se tu jam mësuar ku un kështu detyrohem pa vullnet dhe bike dy. Dakor. Okej, atëre po një fjali edhe mbylla për të kuptuar të gjithë që vjen një moment që duhet të afrohemi afër fëmijëve. Ne nuk jemi vend aq i përparuar sa atje ku jetojmë në kolonë Erzek. Prindrit e mi që ishin shumë mirë, shtëpi private, pula, jetë super, por ama vjen një mosh që nuk ke mundësi, sepse atje shëndetësia është e dobët, njerëz nuk kanë ngelur, kush do të shërbejë? Dhe unë i them që në moshën 70 vjeç, hajde në Tiranë afër fëmijëve që janë këtu, sepse unë që të vi për një gjë në Erzek, dua 5 orë. Dhe kur të vi me 200 km në orë, rezikoj dhe unë, dhe kush do vi me mua, kështu që mos më çon në këtë limit. Hajde këtu, dhe unë kujdesem, sepse këtu është dhe spitali, është dhe bashortja ime, dhe fëmijët e mi, dhe motra dhe vllaj. Ky është diskutimi, jo me këtë kokëfortësi që babai ndjeri im, se tani na dëgjon atje ku është, thotë, jo, s'vi unë Tiranë. Ç'a do bëj unë Tiranë, thotë?
Ure, nuk do vish për qefti në Tiran. Ti mbarove punë me... Ti do vdish tani që të gjesh shërbimet e dura këtu. Rregull është përgatitja që themi që akoma se kanë jemi gati. Janë përgatitur, janë gati prindërit tanë që ta bëjnë këtë shkputje nga vendi që jetojnë për të shpëtuar tek fëmijët. Po vendi që duhet, domethënë është cikli më i vështirë që ti mbasi ke ndërtuar gjithë jetën tënde në një vend, ti papritur për hatër se duhet bëhen ca shërbime më të mira dhe vjetja dhe vjetja dhe teknikë modeli këtu që vdekja të bëri ndryshimin, nuk mori punë këtu, shkoi këtu tek prindërit. Po, unë do të them vetë diçka shumë. Je rast unik, po nuk ka unë mendoj se edhe vetë prindërit apo gjyshat gjatë viteve e dinë se e kuptojnë këtë mos përputhjen e brezave dhe e dinë edhe ato që nuk është normale kjo që ndodh nga fundi. Edhe për këtë unë do të them një shprehje që thoshte tan jetën së gjyshja jeme. Njeriu dy herë njëta fëmijë, kur lind edhe kur plaket. Hadhi ashtu të me plakun, se fëmisi ja fut dy shputa mrapa edhe kryve. Po plakut që kemi i ba. Kështu që ata janë vetë plaku, ka dhe për plakun. Eksena, jenë një moment... Mira, thoi dhe mbaroj. Po, eksena, dhe temi kjo, limite. Kjo, tregon që sigurisht kemi ende nevoj për diskutuar për këtë lojteme dhe ju falenderoj, sepse koncepti i pavarësis është aji të cilën në mundon sot. Sepse është me të drejt, pra ti rritesh, po themi dhe do të shkosh pas fëmijës. Pra çfarë është kjo nevojë për të qenë i varur pas familjes? Pra ti e rrit fëmijën. Jo pas fëmijës. Jemi mirë pas kushteve. Domethënë se atë këtu pastaj është kontekst tjetër, të cilën sigurisht edhe në mënyrë institucionale nuk kemi gjatë. Unë do thoja vetëm një fjalë. Dhe mbyllim të shatë. Fëmijë të dashur, duajini prindrit që ju kanë bërë kokën dhe duajini ashtu siç janë. Dhe ju prindër të dashur, jepini elasticitetin dhe mundohuni që fundin tuaj ta keni sa më të bukur dhe me dashuri për dhe me dashuri që të bësh kokën se po je 500 km larg ku do të bësh. Po, edhe ju themi shumë praktik. Ju po, dhe ju them dhe nuseve dhe vendurve. Mos harroni që një ditë të gjithë do më shohemi, edhe fëmijët, edhe nuset, edhe vendurët. Dhe jeta është e bukur kur më shohemi shëndetshëm. Faleminderit, lutem faleminderit shumë për gjithë këshillat që dhamë, për gjithë bisedën që bëmë dhe historitë personale që treguam. Dhe faleminderit që jeni prindrit tanë, ju duam shumë, mirupafshim. Takohemi të hënën.